inside the apartment and outside the apartment. There is no heavy damage outside. There is no damage to the construction building. The foundation are good as well. So only have to be the repair of the bricks outside and inside the apartment. More than 90% of the buildings. Okay, check. Să fie o campare, în doi ce prea ce nu știu, nu putem mai revolime, ne zis ca să fie întâmplare, We think that at the beginning there were a little bit panic, professional panic. And because of that, the amount of red building to be demolished were very high. But after 5-6 days, we can say that there are minor building that should be demolished, and more than 90% should be repaired, like this house. This house looks very dangerous, but it's not. Just bricks, like you can see, it's just bricks. It's no columns, no beton, just bricks. This is just bricks. You can see the beams are okay. There is no big crack in the concrete. How can we fix this? Just take apart bricks, new bricks. But the next time we build the bricks, we have to make a smaller frame, not big frame, smaller frame. So when the next earthquake will come, we'll be better already. We'll be more prepared for the next time. Hopefully, but we can pray. We pray hard. You hear it, boys, too? Më të mirët në botë për këtë punë, janë izraelitë, këta meren me këto qështje e gjithandej, edhe faktikisht ajo që thonë është që tu s'ka si problem. Pra, janë prishur mure, por struktura është shumë e qëndrushme, dhe ajo që duhet bërë është vetëm të riparohen dëmet në mure, sepse muret janë si lëkura. Lëkura mund të digjet komplet, por mund të ripërtrihet. Nuk në mban lëkura në këmbën, në mban skeleti. Skeleti është okej, dhe këta thanë që në moment në parë u krijua panikë madhe se o duke si kur gjithë palatet do një shpërdorimit, faktikisht janë mbi 90% tyre që janë të rikuperushme. Dhe gjithë ky kompleks është rikuperushme. Dhe aty për shumë të duket një qarje e madhe, faktikisht nuk ka asnjë kolon të, nuk ka kolona që nuk ka, aty është njështë muratur që... This is your engineer, you are have professional engineers. Kjo është inxhinjeri ju, i thotë dhe ju i keni shumë profesionist inxhinjerët, po... Yes, we have, but there is no prophet in his village, so that's why we needed prophets out of the village to come and to make sure that we are together. We learn together. Thank you. Shkojmë shohim një brenda aty që disa fillojnë riparimin. Sot ka ardhur ekipi i bashkisë për riparimin, kemi që sot me riparimin e dëmeve pallati, do dhe pallati ka vetëm për katën e para në region, pastaj na vjen si janë okay. Dhe besoj se për 2 ditë këtu çdo gjë do të bëhet me normalitet. Ja të shohim një apartament që unë duket si kur... Ani shpikoj dhe... It is very typical in bathrooms, along the wires, and the ceramic. Also here, the bricks, you will see inside. More damage. So to be plastered again, but to re-break all. See Ibrahim, Mir. Mir. So you can see the columns. The columns are very good. You can see this is a thermic camera. Can you turn it a bit like that, like on the other side, that we can film it? Yeah. Kjo është kamera termike që bën radiografinë e mureve. Edhe faktikisht shikoj kolonat janë të gjitha në rregull. Right? The columns are all integer. The columns are very good, the beams are very good, the ceiling is very good. The only problem is the brick walls. So here we have just to take it down and finish.
We suggest to break everything that should be break, to break all and build it more stronger. Exactly. But in the next one, it will be more stronger. Exactly. Stop talking about the next one. It's it's. No, the buildings are strong. The structure, building is good. The structure is good. Structure is good. Can you please sit? I suggested somebody. Yes. No. You sit. Sit. Tani ky është këta janë grup nga Izraeli. Këta janë Nisha. Edhe just tell her I translate that she can hear from you and her husband can hear from you. My engineer here said that after the disaster, you must kiss your house. Engineer im thot që mbas sa katastrofë duhet ta purtësh shtëpinë tënde sepse ka qëndruar. Because he protects you. Sepse ju ka mbrojtur shtëpia. Pra, pavarësisht mureve, shtëpia ka qëndruar. Kam qenë vetëm atë. Kishën punë edhe dera mbyllën, nuk u hap të dera. She was alone here that night because he was working and the door was closed. She couldn't open and she was terrified. But the house protected you. Shtëpia ju ka mbrojtur. The structure is solid. Struktura është shumë solide. We see the cracks. But it's natural. Ne shikojmë të çarat, po s'ka problem. A lot of power was here. Sepse ka pas shumë tundje, ka pas shumë presion. But now there is a plan. There is a plan. How to do it better and stronger. Që të bëjmë muret më të forta, më të mira dhe që të jenë më të qëndrueshme edhe muret vet. So you maybe you be alone, but we are with you and the building is still protecting you. Ti ishe vetëm tani jemi bashkë me ty ne thotë ai, jam dhe unë me ty. And God also protects you. Grazie. Rocket. Faleminderit. Shalom. Shalom. So let's go to the second floor, please. Okay. Go down. Kështu që s'ka problem, do rregullohet. Do të ndihmoj me ju. Ne do të bëjmë punën që si bash porosive. Okej, bëse. Olti, video. Do ta ndërmarrë rrugën. Një strukturë brigadë 100 personash, të cilët do të bëjnë me vlerësimin e padërsimit të tuaj, drejt punën për të bërë merenativet edhe riparimet e strukturave. Kryesisht tipologjia janë muratura, sumatime, pak punime elektrike, domethënë si rasti do të shkojmë ta përmendim. Po të vëmë këtu pak pak a shumë katet e dëmtuara janë kryesisht të dyta të treta. Ato kanë pas tensionin më të madh. Ditën më të madhe. Ndërkohë. Jo, më mirë hyj. Te dhoma tjetër është pak më. Ana tjetër. We have a friend. This wall came down, but as you can see, the beam is perfectly good. There's nothing wrong with the structure. Po, muri ka rënë komplet poshtë, por kolona është komplet në rregull, s'ka asnjë problem. All the columns around everything is very good. Only the big walls is the problem. Yes. It was very terrified. We see it to sleep here and to see this wall falling on your head. It is terrifying, and that's why we understand why people are afraid to go back to their houses. But after we explain them with your engineers what should be done, they all come back. They will all return. Ne me njërë me të larguar në këtu grupi ekspertëve, punën punën, cilin ekspertëve direkt në ambjente, dhe punën punën me realizim në mureve, sëmatime, të si ka dhe dëmë në një sanitare në shlaka, të të rritë përgjë. E motër. Të të rritë përgjë. Nuk ka asi problem, është thjeshtë çështje muresh, do pire në tokë pjesët dëmëtruara, do bëjt muret më e para, me pësa parametra më sigur, pësa më shpejt, tani do të rrësh pak, pësa më shpejt, një shpejtësia më... Në rrëzë që të pasur shumë lave prejdo, më ndërë që ndërë një ndërë të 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 të
Janë të rregullueshme, që nuk ka problem. Ne rregullojmë pas 10 ditë sa të kasarit aty, ne rregullojmë. Po pallati është rregull, nuk ka problem. Si e në zemër? Mirë zemër, si e mirë. Po pak paske në krasim e tjere dhe ty, po përgjia si i me akë, sepse gjitha këto rrëlloha. Jo, ishala se këta kemi ndorë vetë, ishala, ishala se kemi ndorë tërmetin, po këta kemi ndorë vetë. Këto dhe rrëlloha. Si shka të denar dhe kërministë nuk marë. Këta kam bërë dhëmë, se që kam të poshtë. Këtu rrasë është pak më... I thjesht. Për të riparuar, mi po gjitha qa është prej për një interior, do riparam që gjitha. Me këtë brigatë që të mos ki me akë. Jo, jo. Do da bëjmë më të fort. Më të fort. Po për që zë i last floor dhe... E last floor? Jo, no, i cina. No, here, we'll go downstairs. This is a what? Pain map. Hard alignment. Yes, to be able to the decision makers to do right decisions, we focus and integrate all layers of problem. We see here a layer of the buildings. You can see here the buildings according to the damaged. Form damaged, and these are all the forms that have been filled by your engineers and ours, 483 only in Durres. And we can see the evaluation of each one of them that makes one layer. And you can do it like this, and you can see in each sector what is the damage and how many buildings can be residential again. And this is the evaluation, how many buildings could be residential and how does not. And if you see here, this is the survey, the way that we do it. Expert evaluation needed. You see here only us, 85 buildings, but only 8 are red, which means re-evaluated. Good. It's a good thing. Okay, I want to make a picture with you all, because I want to... Can I make a picture with you? People that are very alike, the Israeli warm and the same character, and we feel like brothers, and we all wish the Albanian people to be safe from now on. We got the La Paz. Shalom. Shalom. Buona dove mure. Ti jesh në top. Muret nuk janë problem. Po ne nuk dimë,
muret nuk ka problem, problemi është vetëm struktura dhe nga gjithë analizat e tyre pjesa e pallatit jonë nuk ka kanë. Pjesa më e madhe tani me radhë me zemër tani pallati jonë, a jemi këtu? A janë këtu ta? Do vinë ke pallati juaj me radhë, janë gjithë pallate për tu analizuar. Nuk po rrinë njëri pushim. Thjesht dhe vetëm mos u shqetësoni nga muret. Çështja është struktura. Ja, ky duket sigur ka marr fund, në fakt strukturën e ka shumë fort dhe do bëjnë riparimin. Kush ka aviona të sigurisë nga Filipinat bën, kush ka aviona të njëjtë të shkarë të shikojë. Zonj, edhe një herë tjetër me radhë. Me radhë. Fëmijët i ke bën me radhë apo jo? Zoti president, mund ta shikon edhe ti? Ça të shohun? Unë do të shoh si ty i soj, do ta shohim këta. Një pyetje. Po. Pallatin tim unë kam bërë të ri. Po, edhe? Dua përgjegjësit, kush më ka martuar, kujt i kam dhënë. Zonjë edhe një tjetër. Përgjegjësi është tërmeti. Tashtë, kemi të qartë. Në rregull. Pastaj, nëse pallati ka probleme strukturore, do shëmbet dhe do bëhet nga e parë. Nëse s'ka probleme strukturore, do riparohen muret. Kush do t'i pagu gjitha ka? Shtetë. Mos u shqetësoni se do të pagosh asnjë lek. Kjo është pak po e sigurt. Riparimet fillojnë sot. Po do pak të bëjmë. Okej. Okej. Ku do të shkojmë? Kam ja si kjo ka fituar në kontë ato. Inxhinierët e tjerë, por këtu i duan gjithë me izraelitët, që ka dalë moda me izraelitët dhe duan gjithë vetë. Everyone wants you now. They say we want the Israelis to say yes or no. He sent a request. They don't trust they us must, and they others. Must trust because it's your country yeah. And you have... We need a Thai training. This is what I suggested, that we are offering a training. We are offering a training and we can do it. And you have a very, very good... engineers. We know we have very good engineers, but still, I told you, there's no profit in this village. So, Mr. Chuchi has already sent a request, and let's see in the end. I'm sure that with a word of you, they will send another delegation, because we are here till Tuesday. A word from you to the Prime Minister. I may talk to your Prime Minister today. Yeah, talk to him. Another 10 will be... I have another already prepared in Israel. They are just waiting for your call. And it's, you know, it's diplomatic issues and... we assessed many buildings. A lot of old buildings that resisted very good and several new ones that collapsed. The old one is doesn't matter that they are weak. Some of them were solid structures. In the time of the communists, they built very tight. We see a lot of buildings like that, old buildings that resisted. Methodology of evaluation
for many disasters. We have already took part in more than 20 delegations. That's why my people doesn't hesitate. Oh, Julio. Analisti I shtrirë. Edo. Mirë? Mirë, mirë, mirë. What, the quality of the bricks or the, no, the way no, of no. the it's no, a pressure, no. it's a pressure. Tension, pressure. Tension. Kalamoja, ku jeni? Mirë. So they started to started working. This was the idea that after the after an engineer comes the company and starts working. Në këtë rast ka filluar kompletisht puna nga bashkia Durrës. Këtu kemi të një grup pune prej 4-5 personash, të cilët do të punojnë kryesisht me riparimin e, domethënë mbathjen e kolonave, riparimin e suvatimit. Riparimin e mureve, shtrimin e pllakave. The external expose is still okay. Nga ekspertiza dhe që kolona varës ishë ekspozuar, është okay nga anë konstruktive, kështë ne po marrë masa që këto apartamente të jenë të farat cila do riparohen. Okay. Këtë e në gjithë një banjë. Vedëm këto du të monitoron një mirë që të bëhen tamam, jo vetëm që ju më bëhen të makjash, më bëhen tamam. Janë teknike të qarën tamam që bëhen të sinë. Ja, po punojnë tamam, ju të të ndërojnë dhe një herë, edhe agjon vyska këtu me ne. Mirë kënë shpinë të? Po të keni parëm të? Shpia ju kam brojt, do më thënë kolonat janë shumë pështë të thanë dhe këta. Ju kam brojt, po... A erdhët juve? Puna që e marrë. Do të rregullojmë. Zotërama, kam qenë të shajë ramë. Se ka ndodhur disa herë, kemi pallatin te pallati vapor, i Ramadan Gugashi. E kanë ardhur grupe 2-3 herë, i kanë nxjerr dy seksione të banueshme, një të pabanueshëm, ku është bashkimi i dy pallateve. Vin ato administratorët e pallatit të heqin letrat. Jemi 65 familje aty që jemi. Heqin letrat që kanë vënë. Kanë ardhur inspektorët, kanë vënë ato letrat që është e pabanueshme. Edhe kanë po akt konstatim, po pse i heqin? Mos e ndriçoj. Pse i heqin këtë gjë? Se po ndodh gjithmonë kjo gjë. Edhe asnjësi nuk ka ardhur në dhënë përgjigje saktë. 65 familje aty. Jan mbi 200 banor. Që kemi ngel mes rrugës. Po dorën jashtë. Okej, super. E morëm vesh. Ashtu tash ti pa me akt.
gjithçka do bëhet sipas rregullit dhe çdo shtëpi që ose pallat ose pjesë pallati që është thënë papranueshme nuk do të thotë që nuk është e rindërtueshme. Është dakord për këtë pjesën e morën vesh të dinë dhe halli që ka gjithë populli që me leti. Po halli është ta marrin vesh se çfarë do bëhet. Po këtë po të them pra, po ti e mendon. Se po shkojmë gjithë ne asnjë punë për gjithë. Ne mendim këtu që mos ka nevojë të shkosh gjithë ne fare, mos shko asgjë kundi, riqet dhe prit të vi rradha që të vinë të bëjnë punën e tyre. S'ke ku shkon fare asgjë kundi mos shkoj, din vetë në punën tonë. Po pse bëhen këto abuzime që hiqen letrat e gjëra? Ke gard bësh tashi mohabet më shumë. Po është problem të gjithë këtu. Nuk ka asnjë abuzim këtu. Dakor? La lërt bëjmë punën, kaq. Ti rri i qetë dhe kur themi ne do hysh. Po të thamë ne që pallati nuk bëhet dhe do bëhet nga e para, okay? Po s'po dim çfarë më bëj. Kaq, s'ke çat dish fare ti po të them, do presësh radhën. Kaq, siç po erdhën kanë ardhur këtu por i ndërtojnë, janë gjithta këtu që kanë ardhur, që nga Izraeli, nga Greqia, nga gjithë bota që po merren me këtë punë, lëri të bëjmë punën. Mos jepni mend, rrini dhe prisni. Nuk po jepni mend, syt nga ju i kemi. Llafi ju na vlen sot. Mbaroj. Thjesht dhe vetëm me qetësi do vin, do ta shohin, do të bëjmë. Ne rregullove të gjitha, syt nga ju i kemi. Ke ato i kemi, se s'kemi më. Ma uni që s'ke ku i keti se jemi gjatë soi bashkë. Syt i kemi kështu ball për ball. Pa mëra, do t'i bëjmë gjitha. Ka edhe të meta, ka edhe gabime, ka edhe gjëra, por do të mos abuzohet këtë rast. Po s'ka që të abuzohet. Po s'ka abuzohet. Ka të abuzohet. Ha? Fatti vedere ora. Non da te ricopo in banana. Però dai. Per cavo. Però c'è un modo. Struttura ka mbajtur, do riparohen muret, do hyn shtëpi. Ka të sipër. Kaq. How are you? Are you good? Thank you very much. Thank you very much. You are helping a lot. In the first night I was in his house. Ka qenë shtëpinë tënde natën e parë, ti vazhdon edhe ke pyetje, mos ke pikë pyetje. E din këta më mirë se tani. Dy herë kem taku mu. Pasona të ndodhe direkt. Si pse pe mundo kot. Nuk e mundoj fare. Gjithë më kuptoni dhe askush nuk e përgjigj. Jo më jo, ata a bë mohabet bash. Po më a erdhën në kontrollu. A erdhën në kontrollu. Çfarë ditë do të bëj? Ta kontrollo. Ani bëj.